për miratim të një kredie? Nëse je në punë, merr kartën e identitetit, plotëso formularin Youth e Credit dhe kredia do të miratohet brenda 30 minutash. Po, kredia brenda 30 minutash. Më e thjeshta, më e shpejta, pa kolateral, pa garantor dhe sa herë që të duhet. Youth e Credit, telefono në 04-223-91-11. Megatek, hipermarketi më i madh në vend, hap sezonin e plazh.